po që plasë, more, pse s'frynë, more, të... Të kishi marrë një usta, më mirë. Pse kam vdekurën, që do ustajnë, njaku e ke ustajnë, e bëj vetën, ma është ustati. Ndize. Sile. Ari, po që duham gjithë të qesë të qumë është? Po a do djathin? Si do ashtë djathin? Po shkojme e blem djathin! Pse kam vdekur unë e bëj vetë djathin, më qatë blem djathin? Do amni se shterane? Hajde hymë njerë këtu. Pse? Po ka kondicioner, shojmë do një. Do reguloj unë atë që kemi, më që kemoj. Po, po, hajde të pysim njerë që... O shoqe, o shoqe. Shëndetim. Si e? Na thuaj çik për këto ideja tani. Po çe lodh kot vajzën të them unë, më ti tregoj unë gjitha tani, ç'a do? Kam vdekur unë, nuk pyet mua ç'a do të dish. Hë. Po mirë, sa lek janë? Kush? A, po çe do, nuk na duhen, nuk do marrim, do rregullojmë atë që kemi, ta thash një, do rregullojmë atë që kemi, nuk na duhen. Me qumshin se u thartua shpejt. Shpejt se do vjen dia. Na falni. Ec për jashtë. Falnderit. Ti qako si do dali kjo mo? Nana, edhe kjo vaba ndimon. Mos. O të hangër të shala. Një vizi kosi. Plasa. Po bashkë doja plasim? Plasja vetë më mirë.